Shëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Në videon e sotme kam rikryuar edhe unë, më në fund, një make-up të inspiruar nga Euphoria. Euphoria është një show, por që nuk jepet në... është një serial, do me thënë, që nuk jepet në Netflix, është në një platform tjetër, dhe unë nuk e kam, kam Netflix, dhe nuk kam ndërmend të paguaj 700 platforma televizive. Kështu që e pash këtë lukë që përshakullonte në mënyrë masive në Instagram dhe në YouTube, edhe u fiksova fare, pasi ishte shumë i bukur me këto gurat. Kam kërkuar shumë në Shqipëri për të gjetur gura të hajrit, dhe më në fund një ditë ja vendosa vetes mision edhe i gjeta. Dhe sa po i mora, rikriova një lukë me tonalitet e roz, dhe postova një foto në YouTube dhe ju pyeta nëse doni që të rikrijoj një look të tillë, edhe shumë nga ju donit. Kështu që yay! Isha shumë e lumtur që ju kishit interes për këtë lloj looku, sepse unë kisha shumë kohë që doja ta bëje. Dhe ja tek është, sot e kam sjell ndryshe nga foto që kisha postuar, pasi ajo ishte një look i momentit dhe unë thjesht doja ta bëja, por në të vërtetë doja pak më tepër kohë për të rikrijuar një diçka më pak më ndryshe se ajo. Por ju mund të bëheni kreativ me këto gura dhe t'i vendosni si të doni. Gjithashtu dhe në internet keni shumë opsione që mund të shikoni se si mund t'i bëni. Dhe është çfarë do? Ku po shkon? Mamo! Hajde! Hajde këtu! Presoj që dhe në kamera të duket kaq bukur sa duket live. Të gurat shkëlqejnë shumë dhe tani e kuptoj fiksimin e të gjithëve për të bërë këtë lloj luku dhe për ta bërë dhe ribërë dhe ribërë. Kështu që edhe mua do më shikoni shumë shpesh me gura në përsy. Në që se doni dhe ju të rikrijoni këtë look ose diçka të ngjashme, ju ftoj të ndiqni tutorialin. Do të fillojmë me bazën gati, duke qënë se tashmë i dim të gjitha hapat që do ndjekim, plus që nuk është se kam produkte të reja përsa i përket fytyrës. Tek foto që kisha publikuar, faktikisht unë kisha përdorur tonalitete rozë, sepse kisha shumë kohë që doja ta bëja atë look dhe më ishte fiksuar me ato tonalitetet rozë, por kësaj radhe dua ta bëj me tonalitetet blu, pasi mendoj se janë ndoshta edhe pak më të përshtatshme për këtë periudhën tani. Unë kam zgjedhur këtë paletën nga Huda Beauty, Sapphire Obsessions. Por çfarë lloj ngjyre blu mund të funksionojë? Këto janë ngjyrat që ka këtu. Kam vendosur të bëj një ngjyrë tranzicioni me pak bronzer tek kocka e syrit. Thjesht për t'i dhënë pak ngjyrë dhe mos të duket ashtu boshe. Tani do të marr një ngjyrë blu me shkëlqim që është kjo këtu. Do ta marr me gisht pasi kështu funksionojnë më mirë këto lloj ngjyrash dhe do ta vendos tek kapaku i syrit. Komplet. Tani me një furçë të tillë, me një majë diagonale, do marrim si kjo ngjyra errët këtu, blu mat, shumë errët. Dhe me këtë tani do bëjmë një imitim peneli.
Por do ta bëjmë pak të trash në këtë mënyrë. Që të mbuloj të gjithë fundin e syrit. Me furçën e detajeve do bëjmë edhe sfumimin e dy ngjyrave së bashku. Sa për sa i përket pjesës së fillimit të syrit, do marrim të ngjyrën këtu, që është si gri, si ngjyrë argjendi. Për pjesën poshtë të syrit, do marrim sërish një blu mat, për kësaj radhe pak më të hapur. Jo këto të erëtën që përdorën për bishtin lart, por këto më të hapurën. Për këtë look do vendos edhe laps të zi brënda syri, do përdor këtë nga Kiss Me Milano. Dhe tani vjen pjesa fan e këtij looku që janë gurat. Për të gjithë ato që duan të dinë, këto gurat unë i mora tek një dyqan që shet produkte profesionale për thonjt tek rrugica ngjitur me mondialin në 21-sh. Futesh tek rrugica, majtas, dallohet, është ai dyqan, është një dyqan i vogël që ka gjëra profesionale për thonjt dhe faktikisht kam kërkuar në shumë dyqane dhe nuk po arrija të gjeja disa gura të hajri dhe më në fund i gjeta aty. Kishte tre ngjyra të disponueshme dhe unë i mora të treja dhe një si kjo pafka kushtonte 1500 lekë. Kështu që kush është interesuar të shkoj atje. Për sa i përket ngjitjes, unë këto i ngjita me ngjitës që pikësh fallco. Nuk kishte ngjitës me vete, normalisht asgjë nuk ka ngjitës me vete. Kështu që atë bëra, edhe për të ngjitur me ngjitësin, kam përdorur një tip peneli të hollë. Por në qoftë se nuk keni një penel të tillë, shumë mirë mund të përdorni ato kunjat e dhëmbëve edhe besoj se bëjnë punën shumë mirë edhe ato. Tani, unë kam vendosur pak ngjitës në një vend, siç e bëj gjithmonë, pra këtu ka plot ngjitëse. Dhe marr pak ngjitës me këtë penelin. Dhe duhet t'i vendosni një nga një, sepse ngjitësi thahet edhe nuk ju ngjit më guri pastaj. Në këto gurat mund të bëjni kreativ dhe mund t'i vendosni sipas mënyrës që juve ju pëlqen. Unë kësaj radhe do t'i vendos ndryshe nga hera që i kisha bërë në foto. Dhe do vendos disa në vetë edhe një dy poshtë. Të shikojmë. Aplikojmë ngjitësin në fillim. Thank you.
Dhe me një piskatore marim një gurë. Dhe ja si unë gjitë kolaj fare. Do vendosë edhe një këtu. Ose të filloj me vetullë njëherë, do vendosë një këtu. Gjisin shumë kollaj. Tjetërën do të vendosë këtu ku fillon harku i vetullës. Dhe një tjetër do të vendosë këtu ku fillon zbret harku i vetullës. Kamera nuk i ka pa zhbukur sa duke në realitet, është vërtet fiksues ky luku kështu. Nëse tregoni kujdes gjatë heqjes e këtyre gurave, mund t'i përdorni sërish, unë kështu e bëra, kur i vura herën e parë, i hoqa me kujdes dhe i futa prapë tek ajo pafka dhe tani po i përdor sërish. Tani do të përdor këtë blashin nga esencë që ishte diku i strukur aty në sirtar dhe unë e kisha harruar që më pëlqen jashtëzakonisht shumë ky blashi. Është një pink i lezetshme dhe ka dhe shkëlqim. Nuanca e këtij blashi është 100 Indian Summer. Un kam shumë kohë që e kam bler, nuk e dia do ketë më, por gjithsesi esenci ka blashet shumë të mira. Dhe nuk do të përdor highlighter, sepse kohët e fundit nuk e di, kam filluar të mos vendos highlighter. Se di çfarë ka ndodhur, se di pse. Tani do të kalojmë tek buzët. Do të përdoj një nga kombinimet e mia të preferuara për këtë moment. Do të marrë këtë lapsin nga Lord & Barry në nuancën nude. Çfarë do lloj lapsi në nuancën nude mund të bëj punë. Tani do të përdor këtë buskuqin nga Kiss Me Milano. Është një buskuq mat në nuancën 01. Dhe do të vendos pak. Do t'i bashkoj buzët në mënyrë që stasia që kam tek buza e poshtë të reduktohet akoma më tepër. Dhe tani do mbuloj lapsin. Kush preferon mund ta lërë edhe kështu, por mua nuk vara më pëlqejnë shumë buzët mat. U shëndet. Ha.
sot i kam lënë në studio Maçokët edhe Moji, a i vogli Bardeziu, ja, është shumë lafazan si tip. Do të vendos edhe këtë buskuqin nga Gosh, Lumi Lips, në nuancën 004. Këto kafërat e ftohta, janë ngjyrat e mia të preferuara për buzët. Mendoj se kombinimi i këtyre të dyve është shumë i bukur, më pëlqejnë shumë bashkë, më tepër se veç e veç. Ky pra është dhe rezultati final, shpresoj t'ju ketë pëlqyer, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të më ndiqni në Instagram. Mirupafshim.